Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Studimi i fundit. Kjo bim është shpëtimi për të gjitha femrat që vuajn nga ky problem. Në vendin ton Hithra përdoret si një nga bimet që mund të gatuhet ose të përdoret në mënyra të ndryshme. Ajo lehtëson problemet e artritit, dhimbje që mund të qetësohen deri në 85%. Ajo përvëllon që në prekin e parë, po pavarësisht drithërimës, është e pamundur që të heqësh dorë prej saj. Në vendin ton përdorimet më të shpeshta i gjejmë si në mbushje në gatimeve të byrekut ose e përdorur edhe në sadhata. Por hithrat janë përdorur ndër shekuj edhe për të trajtuar problemet e alergjive, veçanërisht ato të shkaktuara nga poleni dhe pluhuri. Hithra është aq e mirë sa që praktikisht mund të çojë në falimentimin e farmacive. Ajo që duhet të dimë është në luftën kundër alergjive të gjitha ilaçet shoqërohen me efekte të shumta anësore. Ndërsa hithra jo vetëm që nuk ka efekte anësore kur përdoret si duhet, por mund të ofrojë edhe përfitime të tjera shëndetësore. Hithra është një bimë premtuese në trajtimin e problemeve të Alzheimerit, artritit, astmës, bronkitit, gurve në veshka dhe sklerozës, citojnë ekspertët e Healthline. Për më tepër hithra, mund të përdoret edhe për të luftuar zbokthin dhe për të larguar yndyrën e tepërt nga floku. Hithra mund të përdoret edhe në formën e lëngut ose edhe në produkte të ndryshme të gatuara. Ajo është një nga recetat më të mira kundër problemeve reumatike, artritit, alergjive, madje edhe problemeve të hemoroideve dhe ekzemave. Nëse vendosni hithra në gishta ose në zona të prekura prej artritit, dhimbjet mund të qetësohen deri në 85%, citojnë ekspertët e WebMed. Siç mund ta keni kuptuar, përfitimet që vijnë prej saj janë vërtet të mira dhe të dobishme për organizmin tuaj. Në këtë video kemi identifikuar vlerat kryesore të hithrës që këshillohet ta përdorni më shumë në dietën tuaj. Hithra stimulon sistemin limfatik dhe fuqizon organizmin tuaj duke parandaluar një sër komplikacionesh dhe duke sjellë rezultate më të mira ushqyese për trupin dhe për shëndetin tuaj. Si e tillë, ajo mund të jetë një ndihmë vërtet e mirë në dobit të organizmit dhe mund të son gjithashtu një mbrojtje më të madhe të tij. Dhe gjithashtu është një nga recetat më të mira ushqyese. Ndalon gjakderdhjen, zvogëlon inflamacionin, redukton rizikun e prostatës, minimizon të vjellat, ndihmon kundër të ftohtit dhe gjithashtu është një zgjidhje natyrale kundër komplikacioneve të trupit. Hithra është një nga bimët më të mira dhe kundër diarres, të ftohtit, kundër konstipacionit, madje ndihmon si larës i gojës duke lehtësuar erën e saj. Ndihmon kundër problemeve të Alzheimerit dhe sëmundjeve nervore, madje edhe kundër parazitëve të zorrës, në shëndetin e tiroides dhe atë të shpretkës. Mjafton të zgjeni hithër në ujë të vluar dhe lëngun ta konsumoni për çdo ditë. Megjithse, përpara se ta bëni këtë, duhet të konsultoheni me mjekun, sepse hithra mund të ndikojë edhe te një sëri ilaçesh që po merrni. Është të provuar se nëse jeni duke marrë ilaçe për diabetin dhe pini lëng hithre, atëherë do të rritet niveli i rrahjeve në zemër dhe tensioni i gjakut do të ndryshojë ndjeshën. Prandaj në këto raste nuk këshillohet përdorimi i saj. Ekspertët citojnë se hithra përmban element mjaft të dobishëm në dobi të organizmit dhe vaji që mund të nxirret prej saj është shumë i rëndësishëm për femrat. Sipas Brightside, ju mund të përgatisni në kushte shtëpie duke ndjekur këto hapa sipas këshillave të ekspertëve. Merrni 6 grushta me hithra të njoma me gjithë kërcel, i vendosni në një blender elektrik dhe i shtoni 2 speca djegës, 200 ml vaj ulliri, duke i furluar për 2 minuta. Më pas masën e krijuar hidhni në një vazo qelçi. E mbyllni kapakun e vazos dhe e mbuloni vazon me letër alumini, duke vendosur në një vend të errët për 15 ditë. E tundni kavanozin një herë në 3 ditë. Pas 15 ditësh shkulloni vajin. Masën e përfituar e përdorni për të masazhuar skalpin e kokës për 30 minuta të këtij procesi, e lani flokun me shampo specifike me përmbajtje hudhre ose kolagjeni. Këtë trajtime bëni të paktën një herë në javë. Që në aplikimin e parë të këtij vaji të përfituar nga hithra do të vëreni një ndryshim të dukshëm mbi flokë. Flokët tuaj do të bëjnë gjithashtu edhe përfitime të ndryshme në rritjen e tyre dhe do të parandalojë edhe një nga problemet kryesore të femrave, siç janë maja dyshe të flokut. Duke ndjekur këto hapa do ta keni më të lehtë të përmirësoni dukjen e flokut tuaj dhe të përmirësoni mbrojtjen e tyre. Hithra është një nga produktet më mirëbërëse për organizmin,
dhe si e tilla ajo është të cilësuar si mbretëresha e vërtet për mbrojtjen e trupit dhe parandalimin e komplikacioneve të ti. Ne sigurohuni që ta keni pjesë të recetave tuaja të përditshme, duke siguruar kështu edhe një mbrojtje efikase për organizmin në parandalimin e një sër komplikacionesh. Hithra është një produkt me vlera të larta ushqyese, çka do të përmirësoj duke në shëndetit tuaj. Ajo cilësohet si mbretëreshe bimve kuruese, por në këto raste mund të ndihmoj shumë në aspektin e shëndetit të flokut dhe përmirësimin e cilësisë së ti. Duke aplikuar vazhdimisht në recetat të ndryshme për shëndetin tuaj, do të siguroni një mbrojtje më efikase në trupin tuaj. Hithra është një bimë premtuese me një fuqi mjaft të madhe për shëndetin tuaj, dhe si e tillë do të ndihmojë në rritjen e shëndetit të flokut. Ajo forcon edhe testosteronin që ndihmon në rritjen e vitalitetit tek meshkujt. Një efekt të menjëhershëm jep kjo bimë në rastin e diarres. Përdorimi i çajit të hithrës bën që diarreja të kalojë më shpejt dhe më lehtë, duke lehtësuar trupin tuaj dhe duke parandaluar kështu edhe komplikacionet që i kanosen aty. Hithra është një bimë premtuese, edhe çaji i saj mund të përdoret në forma të ndryshme. Hithra hidraton lëkurën e that, mund të zgjeni disa gjethe hithra dhe në kompresën me ujë t'i vendosni ato në lëkurën tuaj, duke ndihmuar në hidratimin më të mirë të saj dhe në sjelljen e rezultateve më të rëndësishme. Hithra gjithashtu mund të përdoret edhe për të lehtësuar inflamacionet e lëkurës. Përpara përdorimit të hithrës është më mirë që nëse merrni medikamente të konsultoheni me një ekspert të shëndetit për të evituar kështu edhe gabimet gjatë përdorimit të saj. Hithra mund të ndihmojë me shumë përfitime, por vlerat që do të merrni do të jenë më të larta nëse i përdorni si duhet. Hithra është ndërbim medicinale që është përdorur ndër shekuj. Vazhdon të njihet edhe sot si një bimë me përfitime të larta ushqyese, çka do të përmirësojë organizmin dhe do të parandalojë komplikacionet e tij. Nëse doni që të përfitoni më shumë nga kjo barishte, ju mund të përgatisni edhe receta të shishme me vlera të larta, madje edhe receta të mira në rritjen e potencialit të saj. Ajo cilësohet si mbretëreshe bimve kuruese për në cilat raste të shqetësimeve mund të përdoret hithra. Është efikase edhe ndihmon kundër problemeve të rrënjës së flokut, madje edhe në përmirësimin e rritjes së tyre. Larja e kokës me ujin e hithrës këshillohet për ata që kanë probleme me rritjen e ngadalë të flokut. Hithra gjithashtu rekomandohet edhe për flok të yndyrshëm. Ajo është një forcues natyror i testosteronit që ndihmon në rritjen e vitalitetit tek meshkujt. Një efekt të menjëhershëm kjo bimë e jep edhe në rastin e diarres. Përdorimi i çajit të hithrës bën që diarreja të kalojë më shpejt dhe më lehtë. Hithra hidraton lëkurën e that. Zjeni disa gjethe hithra të bëra kompresa në ujë të ftohtë dhe i vendosni për të qetësuar. Ajo mund të bëhet gjithashtu edhe si një hidratuese shumë e mirë për lëkurën tuaj. Megjithatë, në rast se merrni medikamente të caktuara si për shembull me diabetin, konsultohuni me mjekun tuaj në rast se doni të përdorni hithrë. Hithra është një bimë e cila përdoret në bimë si mjekësore, ashtu edhe ato natyrale për shëndetin tuaj të flokut e të tjera. Ajo përmban histamin, acid formik, acid kolin, serotonin, minerale, si që është vitamina A, B dhe C. Gjithashtu ajo përmban element mjaft të rëndësishëm për organizmin tuaj. Çaji i gjetheve të hithrës merret për të stimuluar qarkullimin e gjakut dhe për të pastruar gjakun në traktin urinar, në reumatizm dhe në ekzem. Ato mund ta përdorni si kompres dhe ta njomni në një leckë të lagur dhe ta vendosni mbi kyçet tuaja të ëntur derisa të merrni lehtësime të duhura, citojnë ekspertët e WebMed. Gjithashtu, hithra mund të mundësojë mbrojtje më të mirë të shëndetit të lëkurës suaj, por mënyra se si e përdorni është shumë e rëndësishme. Për të bërë vaj hithre, mbushni një kavanoz me gjethe të reja të hithrës dhe hidhni si për tyre vaj ulliri ose vaj kokosi, e mbyllni kavanozin dhe e lini në një vend me diet. Shkundni kavanozin çdo ditë dhe e lini në diet për 20 ditë të tjera. Përpara përdorimit, këshillohuni me mjekun tuaj që ta përdorni gjithmonë sipas nevojës pa e dëmtuar organizmin në përgjithësi. Vëmendje: informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos e zvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, maset paraprake ndërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.